Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Nëse hani mjaltë për 7 ditë, nuk do të besoni se çfarë ndodh trupit tuaj. Kjo stin është koha e duhur që të përfitoni nga kurat e natyrës duke konsumuar vaj ulliri me limon. Kur zgjoheni në mëngjes, ndiheni të lodhur dhe pa energji. Nëse përgjigja është po, atëherë jeni në vendin e duhur për të zbuluar se si të keni më shumë gjallëri. Sekreti qëndron tek këto dy ushqime fantastike. Mjafton që të shtrydhni një limon dhe ta përzieni me një lugë gjelle me vaj ulliri dhe ta pini rregullisht. Nuk do të hiqni dorë prej saj, kjo është e sigurt. Shqipëria po ashtu është një vend i bekuar me vajin më të mirë të ullirit dhe agrumet më të mira që mund të keni provuar në jetë. Ky artikull do t'ju tregoj për kombinimin e duhur të vajit të ullirit dhe limonit, i cili do të pastrojë organizmin tuaj nga të gjitha toksinat e dëmshme. Në mëngjes ju do të ndiheni të rifreskuar dhe plot gjallëri. Kjo formulë magjike është përdorur në mbar botën që në lashtësi. Qytetërimet e lashta besonin tek kjo përzierje dhe aftësia e këtyre dy produkteve për të shëruar një sër probleme shëndetësore. Të gjithë dim se vaji ullirit është gurë themeli i dietës mesdhetare. Vaji ullirit ofron acidet yndyrore që na mundësojnë të luftojmë kolesterolin e keq. Për më tepër, ai është një instrument i fort për të larguar toksinat nga organizmi. Jo më kot, grekët e lashtë dhe romakët e thërrisnin vajin e ullirit si lëngu i artë. Vaji ullirit duhet të jetë një pjesë domethënëse e ushqimit të përditshëm. Kur vjen puna tek limoni, ne duhet të pranojmë që ai është një nga frutat më të shëndetshëm. Limoni është i mbushur me elementë të shëndetshëm si vitamina, antioksidantë dhe njëkohësisht minerale. Kur përzihen së bashku këto dy përbërës, ato transformohen në një lëngë të mbushur plot me fuqi të jashtëzakonshme që munden të trajtojnë edhe probleme të tilla si shmang konstipacionin. Ekspertët thonë që nëse kombinoni vajin e ullirit me lëngun e limonit, ju do të përfitoni një lubrifikant natural i cili do të zbuz mukusin tretës dhe të aktivizoj funksionet e mëlçis dhe të fshikzës. Kjo kur ka që thjesht por shumë efikase e mbron organizmin duke aktivizuar antioksidantë që largojnë toksinat, pastrojnë trupin dhe kujdesen për të. Të gjitha këto procese aktivizojnë tretjen dhe zbrapsin substancat e këqija nga trupi, mbron nga sëmundjet kardiovaskulare. Të gjithë e dim që vaji ullirit është i mbushur me acidet yndyrore për të larguar kolesterolin e keq. Vaji ullirit gjithashtu ka fuqi të panumërta shëruese të cilat shërbejnë më së miri kundër sëmundjeve kardiovaskulare. Lufton reumatizmin. Ky kombinim kaq i fuqishëm ka fuqi të panumërta shëruese dhe njëkohësisht ka veti anti-inflamatore. Nëse konsumoni këtë lëngë çdo ditë në mëngjes me stomakun bosh, do të zbusni dhimbjet e kyçeve. Ekuilibron funksionet e fshikzës së mëlçisë dhe të tëmthit. Njëkohësisht ekspertët thonë që nëse e konsumoni këtë përzierje në mëngjes, ju do të shmangni krijimin e gurëve në tëmb. Përpiquni që të pini vaj ulliri, limon dhe ujë përpara se të hani mëngjes dhe kështu ju do të shmangni krijimin e gurëve në tëmb. Përpiquni të pini vaj ulliri dhe ujë
përpara se të hani mëngjesin në këtë mënyrë, do të pastroni fshikzën e tëmthit, mëlçin dhe veshkat. Prej shumë vitesh njerëzit e kanë përdorur këtë kur naturale me vaj ulliri dhe limon në të mirë të shëndetit dhe trupit. Kjo kur e cila konsumohet esën në mëngjes është një alternativë shumë e mirë për të pasur një shëndet optimal. Mjafton që të shtrydhni një limon dhe ta përzieni me një lugë gjelle vaj ulliri dhe ta pini rregullisht. Përfitimet e kurës me vaj ulliri dhe limon për shëndetin, detoksifikimi i trupit. Përzierja me vaj të ulliri dhe limonit është ideale për të pastruar të gjithë trupin. Ky lëng gjithashtu duhet konsumuar për para ngrënjes të mëngjesit në mënyrë që të funksionoj në mënyrë optimale dhe perfekte. Mbrojtje për zemrën. Si pas informacioneve, vaj ullirit është i pasur me acide yndyrore që riaktivizojnë qarkullimin e brëndshëm duke eliminuar kolesterolin e keq. Vaj i ullirit nga ana tjetër largon inflamacionin dhe pajis trupin me vitamina kundër kolesterolit. Vaj i ullirit me limon është një kur naturale për të ulur nivellet e larta të kolesterolit në gjak. Problemet me reumatizmën. Sekreti i suksesit të kësaj kure kundër reumatizmës qëndron tek vlerat kundër inflamacionit. Nëse e pini këtë rregullisht me stomak bosh, ju do të përjetoni më pak dhimbje të kyçeve. Jo më kot kjo kur njihet si ari i lartë. Kundër kolesterolit, vaji ullirit ka gjithashtu një efekt laksativ, sidomos kur konsumohet me stomakun bosh. Kjo kur naturale zgjidh problemin e konstipacionit. Për shëndetin e mëlçisë, kur organizmi gjithashtu mbushet me toksina, fal ushqyerjes së keqe, në ndim vjen vaj i ullirit me lëngun e limonit. Intoksimi i organizmit gjithashtu ndikon ndjeshëm në shëndetin dhe në funksionin e mëlçisë. Intoksimi i organizmit gjithashtu ndikon ndjeshëm në shëndetin dhe funksionin e mëlçisë. Duke konsumuar lëngun e limonit dhe vajin e ullirit rregullisht, ju do të mundet që të pastroni mëlçin në mënyrë efikase. Problemet me tretjen. Lëngu i limonit me vaj ulliri rekomandohet shumë edhe për problemet me tretjen, aciditetin në stomak e të tjerë. Ky lëng gjithashtu ka një efekt qetësues për problemet me stomakun, sidomos në rastet kur ai konsumohet esëll. Lëkura, flokët dhe thonjt. Vaj ullirit me lëngun e limonit është një kur ideale për njerëzit të cilët kanë thonjt të brisht, akne dhe çrregullime të pH-shit të lëkurës. Ky lëng është i pasur me antioksidant që luftojnë shenjat e moshës, rrudha dhe njollat në lëkurë. Vaj ullirit po ashtu edhe lëngu i tij rekomandohen edhe për të trajtuar zbokthin në flok duke e masazhuar për para larjes. Mirë po, duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim që të zëvëndësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Nëse ndonjë prej përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i provoni këto receta. Para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!